Qendra tregtare Palma Mall në Tetovë vazhdon të zgjeroj kapacitetet e saj duke sjell në Pollok brende të mirënjohura botërore. Kësaj qendri është shtuar edhe një brend i njohur botëror, LC Waikiki, ku në mënyrë solemne u bë hapja zyrtare e kësaj shitorje që për konsumatorët do të ofrojë veshmbathje për çdo mosh dhe gjini. Për momentin në LC Waikiki në Tetovë punojnë 40 persona. Ata thanë se janë të gatshëm t'i presin qytetarët, sidomos tani edhe për festën e Bajramit ku do të ketë 40% ulje. Ne jemi faleminderit juve gjithëve që keni ardhur për hapjen e LC Waikikit në Tetovë. Ne kemi tash dyqanin e ditë në Maqedoni që u kap në Tetovë. Faleminderit gjithave që keni ardhur. Dyqani është 1250 kvadrat. Kemi 40 punëtor, çfarë kemi staf, edhe kemi ne 3 menaxhera që janë gjithsa pi Tetovës. Tash dyqani do hapet fillit i pari që u kap tash. Për momentin tash kemi filluar, pa për matiketet zgjatet ala, do hapet edhe dyqana të tjera.